Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në emisionin Imazhi. Sot do të kemi një intervistë thjesht ekskluzive me kryesuesin e Këshillit Prokurorial të Kosovës, zotin Blerim Yusufaj, me cilin do të flasim për shumë çështje që kanë të bëjnë me Prokurorinë e Shtetit të Kosovës. E dim që Prokuroria ka shumë punë në Kosovë në shumë segmente dhe shpesh kritikohet për atë çfarë bën dhe për atë çfarë nuk bën. A është percepcion apo është fakt mungesa e luftimit të krimit të korrupsionit në Kosovë dhe shumë dukurive të tjera negative, të gjitha këto do t'i shtjellojmë me zotin Yusufaj. Zotin Yusufaj, faleminderit për prezencën, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjej. E nisim këtë bisedë me raportin e djeshëm të Komisionit Evropian që paraqet në një gjendje thuajse të mirë sistemin e drejtësisë në Kosovë. Edhe njëherë faleminderit, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit tuaj. Spari, më lejoni që t'ju them se kjo është një raport preliminar i monitorimit të 3 ekspertëve të ardhur në muajin shtator të vitit kaluar nga Bashkia Evropiane, i cili raport nuk paraqet atë që duhet të jetë përfundimtare. Ato që e potencon raporti tash, unë konsideroj se është i përpilun duke u bazuar në saje të intervistave të individëve të një numri caktuar, të cilët nuk janë shumë i sigurt se sa ata paraqesin apo pasqyrojnë gjendjen reale që ekziston aktualisht në sistemin prokurorial të Kosovës. Raporti kryesisht i referohet në radhë parë thotë mangësisë së ligjeve në Kosovë, e pastaj potencon edhe faktin se nuk kemi konfiskim të aseteve të cilat mund të jenë të fituar në mënyrë të kundërligjshme. Më lejoni t'ju them që spari ne si Këshill Prokurorial i Kosovës i kemi bërë komentet tona lidhur me raportin dhe unë jam shumë i sigurt se nëse ato komente lexohen me një kujdes, ky raport duhet ta ketë një epilog tjetër, sepse argumentet që i kemi dhënë janë të prekshme dhe shihen prej të gjithëve. Unë me përgjegjësi të plot mund t'ju them se ne e kemi edhe një dokument të misionit të BE-s në Kosovë që thirret raporti kompakt i progresit, i cili flet ekskluzivisht edhe për Këshillin Prokurorial të Kosovës, është një raport që i njeh rezultatet e Këshillit Prokurorial dhe të sistemit prokurorial në përgjithësi. Nuk po them se është raport që flet për një punë shkëlqyeshme, po të paktën i njeh rezultatet e punës. A doni thoni ju, zoti Yusufaj, se pjesërisht mund të mos jetë i saktë raporti i monitoruesve të BE-s, jo si tërësi, apo? Për nëse i referohemi asaj që ka shihet në raport, se edhe ata vetë në raport e potencojnë se ky nuk është një qendrim i BE-s, por është një raport i 3 anëtarëve të komisionit, për shembull, unë me përgjegjësi të plotë të them se pjesa më e madhe e raportit nuk ka të bëjë me gjendjen reale në Kosovë. Aty për shembull potencohet mungesa e prokurorëve. Unë veç t'ju bëj me dije se në vitin 2017 ne kemi pas në proces regrutimin e 21 prokurorëve. E gjithashtu edhe në vitin 2016 i kemi regrutuar 25 prokurorë. Por në fund vitit 2017 e kemi edhe procesin e integruar të minoritetit serb që janë integruar dhe 14 prokurorë. Ne aktualisht posedojmë sistem 200 prokurorë. Dhe ky ka qenë edhe numri që më herët ka qenë i planifikuar për të qenë sistem ky numri i prokurorëve. Aktualisht e kemi dhe unë me përgjegjësi të plotë ju them se sistemi prokurorial deri tash ka funksionuar pothuajse në një situatë emergjente, sepse ka pas në të kaluarën shumë lanë që kemi pranuar punë, kurse prokuror ka pas pak. Ndërsa tash kjo situatë ka ndryshuar. Tash kem më shumë prokurorë në punë dhe kryjm shumë më shumë lanë se sa që pranojmë. Po, si institucion që keni një barë të madhe për zbardhur raste të ndryshme të shumë sferave në Kosovë, jeni në qendër vëmendjes çdo minutë, mund ta them kështu, jo çdo ditë. Dhe do të vazhdoj këtë bisedë me luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit, sepse është një temë që na përcjell çdo ditë, ditë pas dite.
dhe është bërë si smundje kronike e Kosovës kjo. A kemi mundësi t'ja gjejmë ilaçin kësaj smundje, zoti Sufaj? Ju e dini se Këshilli Prokurorial harton politika. Dhe ne si Këshill Prokurorial kemi dokumentin që quhet plan strategjik dhe plan i veprimit. Ky dokument parashë efektivitetin e zvogëlimit të numrit të landëve që kanë të bëjnë me korrupsionin dhe me krimin organizuar. Njëkohësisht, përveç se kemi këtë dokument, ne kemi edhe organet përkatëse që monitorojnë zbatueshmërinë e këtij dokumenti. Për shembull, në Prokurorinë Themelore të Prishtinës ne kemi themeluar njësi të veçanta që merren vetëm me veprat penale që kanë të bëjnë me krime ekonomike dhe korrupsion. Dhe unë me përgjegjësi plot ju them se numri i këtyre veprave penale ka rënë minimumin e mundshëm. Por përsëris, situata është kjo që ne e shohimi. Ne nuk duhet të vetë kënaqemi se edhe nuk ka vend për mu vetë kënaq. Po që procesi është të ecë dhe që trendi është pozitiv, këto e them me përgjegjësi plot. Po, nëse ta thjeshtojmë për publikun, nga 1 deri në 10, nëse flasim për luftimin e krimit dhe korrupsionit, ku jemi zoti Sufaj? Unë thash gjithnjë duke ju referuar dhe statistikave zyrtare që i pranojmë. Ne, si sistem prokurorial, kemi arrit që ti trajtojmë këto landë. Kur thomë ti trajtojmë, do të thotë se ato janë vendosë dhe nuk janë mundësirtarë të prokurorëve. Po s'do të thotë se kur thuhet se është vendos, çdo kallëzim penal të përfundojë me një akt akuza, po çdo akt akuzë të përfundojë me një akt gjykim denues. Po të paktën nuk figurojnë mundësirtarët e prokurorëve ai numri i madh i lëndëve. Shumë mirë. Nëse shumica e lëndëve kanë kaluar procedurat, janë vendosë, prej kësaj shumice zoti Sufaj, sa prej tyre kanë akt gjykim denues në favor të asaj çfarë ka bërë hetime prokuroria atëherë? Nëse i referohemi statistikave zyrtare, këta po mbjeni përsërit shumë shpesh. Statistikat tona zyrtare që janë publike, janë të qasshme për secilin që don, tregojnë se 85% të akt akuzave të prokurorit të shtetit përfundojnë me akt gjykime denuese. Prandaj kjo si statistikë, si shifër, nëse i referohemi kështu, tregon se është një sukses, është një progres. Po, 85% me akt gjykime denuese. Po, tash e kemi edhe një çështje tjetër. Mbas edhe mund ta quajmë perceptim, mbas mund ta quajmë edhe fakt, sepse kur flasim për korrupsion zakonisht përmenden peshqit e ndënë, lufta kundër korrupsionit në raport me peshqit e ndënë. Nuk kemi akt gjykime për këta peshqit e ndënë, po e them kështu kushtimisht zoti Sufaj. Shqo, problemin duhet me njoft për brendësie, për me ditë edhe për mi kuptu, edhe për mi sqaru. Unë shpesh takoj shok me dashamire dhe më thojnë se ky person është pasuru, ai person e ka këtë pasuri, ne e dim. Po, ne nuk e kemi një ligj adekuat që mundson luftimin e korrupsionit në këtë formë. Ne na mungon ligji që do të konfiskojmë një pasuri të përfituar në mënyrë të kundërlishme edhe pa një akt gjykim denues. Që do të thotë se paraprakisht ne nëse dojmë ti konfiskojmë dikujt pasurinë, që ne shohim që kanë bërë pasuri, ne duhet t'i argumentojmë një vepër penale dhe në kësaj vepër penale ne mund të vim në një rezultat përfundimtar të konfiskimit. Por ne nuk mundëm të konfiskojmë pasuri pa vërtetuar se kryesi i veprës penale është personi i caktuar. Mirë, në qoftë se paraprakisht, po them zoti Sufaj, mund ta dim se po them kushtimisht peshqit e mdhenj, e dim çfarë kanë qenë me pasuri dhe si janë sot, a kemi dyshim të bazuar për të nisur hetimet për ato, vetëm duke u nisur nga kjo, kur e dim se nuk kemi, Kosova është e vogël, këtu jetojmë. Po unë pikërisht këto deshta me thonë. Ne si prokuror nuk kemi të drejtë me inicu procedurë për konfiskim, përderisa ne nuk e kemi një dyshim të arsyeshëm se personi konkret ka kryer vepër penale ose merret me kryerjen e veprës penale. Edhe këtu është ai fakti që njerëzit akoma nuk e kanë qartë situatën, sepse secili thotë ne po jetojmë në Kosovë, i shohim që janë pasunu.
është ai ligjit që tash është i njoftun për publikin ligji antimafi, sikur ta kishim ne atë ligj në Kosovë, atëherë ne do të na mundsohej që secilit person që dyshohet se ka kriju pasuri në mënyrë të kundërligjshme, ti kërkojmë burimin dhe periudhën e kësaj pasurie. Bara provës do të bie te personi dhe në momentin kur ai nuk do të mund të argumentonte burimin dhe periudhën e pasurisë, do të mund të konfiskojë ajo pasuri edhe pa gjykim dënues. Aktualisht nuk kemi ligj të tillë. Po, a keni kërkuar zoti Sufaj që të kemi një ligj të tillë? Jemi në periudhën kur po bëhet rishikimi strategjik i sektorit të drejtësisë në Kosovë. Ne si Këshill Prokuroral, sikurse edhe institucionet tjera, e japim kontributin ton në draftimin e ligjeve, japim opinionet tona, marrim pjesë aty. Ju e dini strategjia legjislative i takon Ministrisë së Drejtësisë dhe para pak ditësh e kemi lansuar edhe projektin e rishikimit funksional të ligjit. Se a duhet bëhet, nëse pyetëm personalisht, unë them se po duhet bëhet, po se a do të bëhet, unë nuk mund t'ja përgjigjësi sepse kjo është një diçka që e thot parlamenti fjalën e fundit. Po, unë e di se prokurorët e kanë kogja problem dhe nuk binë në deklarimet e tilla kur bëjmë edhe pyetje hipotetike, por s'kam se si mos ta bëj. Në qoftë se sot do ta kishim një ligj të tillë, ju sa mendoni se sa prej këtyre po them prap kushtimisht peshqi vetëm dhënë do të hetoheshin nga ju? Nga organi akuzës po them. Sikur ta kishim një ligj të tillë, unë jam shumë i sigurt se pavarësisht asaj se a do të përfundon dikush në pranga apo jo, me rëndësi do të ishte se do të konfiskojë pasuri e madhe. Jam shumë i sigurt këtë drejtim. Sot do të konfiskojë pasuri e madhe. Shumë pasuri e madhe sepse ne po jetojmë në Kosovë dhe shohim gjendjen në Kosovë. Jam shumë i sigurt që një numër i madh i këtyre njerëzve që kanë bërë pasuri nuk janë gjendje mi argumentu burimin dhe periudhën e saj. A ka mundësi që të bëhen hetime ex officio për raste të tilla? Prokurori e ka të drejtë me inicu procedurë hetimore në çdo kohë për secilin që dyshon se ka kryer vepër penale, po jo pa argumente. Po dua të dalë edhe te një çështje tjetër. Në qoftë se qytetarët ose kushdo ka informacion për përjardhjen dhe burimin e pasurisë kujdo qoftë që vlerësohet se është pasuruar në mënyrë të shpejtë dhe që nuk mund të argumentoj, a ka mbrojtjen ai person që të ofroj këto fakte dhe këto informacione prokurorisë së shtetit? Mbrojtjen. Ne informacionet i trajtojmë, i analizojmë dhe varësisht nga dhënat që paraqiten në ato informacione dhe veprojmë. Sa i përket mbrojtjes ka mason si prokuror, si kryesues i Këshillit Prokuroral, ato s'u ja garantoj kurkuj as vetit në radhë parë. Po, sepse kjo është një çështje gozhë shqetësuese. Sa atëherë ka vullnet për punë, kur janë lënë që vlerësohen me rrezikshmëri të lartë, zoti Sufaj, kur s'keni mbrojtje që të shkoni deri në fund atyre? Unë duhet ju them se ne nëse konsiderojmë të rrezikum e kemi atë mundësi që më na u garantu mbrojtja, po në situata të caktuara, në parim nuk kemi mbrojtje. Po kjo nuk do të thotë se ne duhet të pengohemi në punë. Ne punën e pranojmë vullnetarisht, përgjegjësinë e pranojmë me vullnetin tonë të lirë, prandaj edhe duhet një kryej punën tonë. Kjo nuk është arsye me thonë se tash jemi të sigurt mund ta bëjmë apo s'mund ta bëjmë këtë punë. Sidoqë të jetë kushtet më të mira për punë, normal që krijojnë vullnet më të madh për punë. Po, ju thatë më herët se duke ju referuar raportit e monitoruesve të Komisionit Evropian, thatë se sot shteti ka prokurorë të mjaftueshëm apo? Në bazë të analizës që ka ekzistuar vite më parë, në kont parapan që në sistemin prokuroral të Kosovës të ketë 201 prokurorë që sot janë. Po nëse ne bëjmë edhe një analizë që do ta bëjmë analizën tjetër, ne duhet ta shikojmë mundësinë e rritjes së numrit të këtyre prokurorëve, se këtu duhet të shtuar edhe fakti se në Kosovë ka pas misione. Jo në miku tash i Oleksit, edhe ky mision i Oleksit veç ka ardhur në përfundim. Lantë janë të na i dërzuar më të madhe dhe sigurisht se do të kemi nevojë për një numër më të madh prokurorëve. Ajo që ka për mua aktualisht është pak më shqetësuese është se në prokurorinë speciale të Republikës Kosovës nuk kemi numër të mjaftueshëm të prokurorëve, edhe pse ajo prokurori punon jashtëzakonisht shumë, ka një menaxher të mirë, po është vështirë mi përballu fluksin e madh të lanë dhe posaçërisht tash edhe këtyre të dorëzuar nga Oleksi. Atje aktualisht janë 12 ose 13 prokurorë me kryeprokurorin, e që nga një analizë që kishim ne më herët, duhet të ishin 18 prokurorë. Shtuar kësaj edhe fakti se tash ata veç janë ngulfat me numrin e madh të lëndëve të dorëzuar nga Oleksi, atje do të shikohet mundësia e rritjes së numrit të prokurorëve, ndoshta edhe deri në 25. Po, a mund ndodh më një
Periudhë të shkurt kjo? T'ju them drejtën, ne kemi prioritet Prokurorinë Speciale dhe në çdo kohë për Prokurorinë Speciale ka shpallje publike për ata që janë të interesuar me kalon atë prokurori. Po problemi është se ligji aktual, kriteret formale që i parashek ky ligj janë të rënda. Për shembull, duhet të ketë prokurori për me kalon Prokurorinë Speciale përvojë 6 vite si prokuror, po për këtyre 6 viteve duhet i ketë 4 vite përvojë në krime të rënda që po kemi problem me gjetë njerëz të tillë. Po, ne po shpresojmë, ligji për prokurorin e shtetit është një kuvend, po shpresojmë që sa më shpejt të miratohet ai ligj, sepse ai ligj e zbut kriterin e atyre që janë të interesuar për më shkuën prokurori speciale. Do flasim pas pak, zoti Sufaj, edhe për punën që bën Këshilli Prokuroral Kosovës për transferimet dhe avancimet e prokurorëve, edhe për çështje të tjera, por duhet ndalem pak te lufta kundër terrorizmit, sepse mbaj mend kur ju jeni marrë me këtë çështje goxha shumë. Sot në luftën kundër terrorizmit një fenomen global që gjithë bota po përballet me të. Si jemi? Unë po kaloj prej punës menaxherit në Këshill tash në punë operative. Jemi marrë si Kosovë, jemi marrë si institucionet Kosovës me luftën kundër terrorizmit, dhe konsideroj se kemi bën një punë të mirë, po këtë punë të mirë të madhe kemi bën soi të bashkëpunimit dhe të koordinimit të gjitha institucioneve të zbatimit të ligjit në Kosovë, sa e të përpjekjes madhe që kemi pas, vullnetit madhe që kemi pas, edhe mbështetjes madhe që kemi pas edhe nga politika dhe nga gjithë. Po, dhe tash, kur po thoni ju që keni pasur mbështetje nga politika në luftën kundër terrorizmit, a keni pasur këtë mbështetje edhe në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar? Ata nuk na kanë penguar neve me luftu korrupsionin dhe krimin e organizuar, po një mobilizim të tillë ndoshta nuk e kemi pa. Nuk ka ndodhur kështu. Jo. Mirë, kalojmë te çështja e transferimit dhe avancimit të prokurorëve. Kemi pasur shpesh që Këshilli Prokuroral bën transferim të prokurorëve nga njëra prokurori në tjetrën. Për çfarë arsye bëhet kjo, zoti Sufaj? Ne e vlerësojmë, janë këtu një proces, në fakt janë 2 procese, është transferim edhe është avancim. Nëse flasim veç transferim, kemi lëvizje paralele pe një prokurorie në prokurorinë tjetër, do të thotë nga një departament në tjetrin, por nëse flasim për avancim, atëherë kemi kalim pe një departamenti, po supozoj të përgjithshëm, departamentin e krimeve të rënda, apo pe prokurorisë themelore në prokurorinë e apelit. Këto lëvizje i bëjmë duke pasi që të bëjmë vlerësimin e nevojave në departament apo prokurori përkatëse se cili duhet të jetë numri i prokurorëve në atë prokurori apo në atë departament. Sikur që kemi tash problemin me Prokurorinë Speciale, dhe çdo kohë kërkojmë që të kemi kandidat të duhur për ta plotësuar këtë prokurori me numrin e mjaftueshëm të prokurorëve. Folëm pak më herët edhe për performancën e prokurorëve. Si bëhet kjo performancë, sepse duhet të ketë pastaj edhe një vlerësim të punës së tyre. Performancën me çfarë me numrin e lëndëve që procesohet, me aktgjykimet që konfirmohen, me akt akuzat që konfirmohen, apo me çfarë? Këtu janë disa kritere që bëhen kur vlerësohet performanca e prokurorëve. Lejoni t'ju them që komisioni ka 5, Këshilli Prokuroral i Kosovës ka 5 komisione të rregulla, komisione këto që janë të parapara me ligj. Në mesin e këtyre komisioneve është edhe komisioni për vlerësimin e performancës së prokurorëve. Natyrisht, komisioni bën vlerësimin e prokurorëve çdo periudhë 3 vjeçare dhe kur bën vlerësimin e tyre merr për bazë pothuajse gjitha aktet, përfshin një kopje të akt akuz, merr për bazë procese verbale, të marrjes në pyetje, merr për bazë vendimet për fillimin e hetimeve, i shqyrton akt akuzat e refuzuar, sa ju kanë refuzuar, sepse edhe kjo është pjesë e performancës, sepse nëse një prokuror vazhdimisht i dështojnë akuzat, atëherë natyrisht se diçka nuk është në rregull me ta. Këto janë disa kritere që i ka parasysh Komisioni për vlerësimin e performancës. Edhe pastaj del me një vlerësim përfundimtar për prokurorin përkatës. Ne, unë ju tash edhe më herët, deri tash kemi funksionu pothuajse në situatë emergjente, kurse tash fokusi janë është te performanca e mirë, te integriteti edhe te llogaridhënia. Për shembull, në vitin e kaluar, secili komision i Këshillit ka planin e vet të punës. Për shembull, në kuadër të planit të punës të Komisionit për vlerësimin e performancës së prokurorëve, vitin e kaluar kanë qenë të paraparë vlerësohen 61 prokurorë, por në fakt janë vlerësuar 81 prokurorë. I bjen se janë vlerësuar 34%, 34.7% më shumë prokurorëve. Gjithashtu kemi edhe komisionin për shembull për akte normative, si komisioni i rregullt i Këshillit. Vitin e kaluar kemi kryer 7 rregullore, kurse vitin 2016 i kemi kryer 9 rregullore, të cilat rregullore kanë qenë parapara me marrëveshjet e Brukselit
Edhe gjitha këto akte, gjitha këto rregullore që i kemi kryer, kemi bu, asnjë nuk kemi shku mi bu as në Shqipëri, as në Maqedoni, nuk e kemi shpenzu as edhe një cent të buxhetit, po gjitha kemi bën zyrët tona dhe të bashkëpunu ngushtë me partnerët tonë. Asnjë rregullor nuk ka ndodhur më miratu në Këshill nëse paraprakisht nuk e kemi pas pëlqimin e gjithë partnerëve tonë se rregulloria është sipas standardeve. Kur e thon partnerëve tonë, përfshi këto ambasadat amerikane, përfshi këto EULEX-it edhe të tjerë. Po, dhe kur flisni për ambasada dhe partner, vazhdimisht ju kanë dhënë për krahje dhe sidomos kanë kërkuar nga ju efikasitet dhe ju kanë mbështetur me gjitha format që t'jeni më azhur, më efektiv në punën tuaj. Po, unë shfrytëzoj rastin t'i falenderoj, na kanë ndihmuar në ekspertizë jashtëzakonisht shumë. Po saqërisht ambasada amerikane na ka ndihmuar në çdo aspekt, edhe në pajisje të teknologjisë informative, po edhe në ekspertizat e tyre. Gjithashtu edhe Oleksi, UNDP-ja e shumë tjerë. Po, dhe do të kthejmë sërish tek Prokuroria Speciale, me që thatë më herët se tashmë Oleksi është duke i transferuar lëndët në Prokurorinë Speciale, e cila do të ketë punë mjaft shumë në këtë drejtim. Sa jeni të zot, po them kështu, duke u bazuar në të çfarë thonë qytetarët, sa jeni të zot që të dilni ballë të gjitha këtyre lëndëve që do të vinë edhe nga Euleksi, dhe në qoftë se po i quajmë kështu lëndë të profilit të lartë, të komplikuara. Unë me përgjithësi plot ju them se ne kemi prokurorë që kanë profesionalizëm, kanë edhe dignitet. Është diçka tjetër tash numri, sepse po flasim tash për sasinë edhe për lëndë që ndoshta me vite kanë qenë të trajtuar nga misione të ndryshme. Ne jemi shumë të interesuar që unë edhe po shpresoj shumë që parlamenti me konë ma funksional, mi aprovu ligjet që janë prioritet për neve, edhe ne mi pas mundësinë që këtë prokurori mi plotësu me numër të mjaftueshëm të prokurorëve. Nëse ne arrim mi plotësu këtë prokurori me numër të mjaftueshëm të prokurorëve, unë jam shumë i sigurt se ne do t'ja dalim me sukses plot të përfundojmë këtë raste. Po, do të kthehemi tek disiplinimi i prokurorëve, sepse gjatë vitit kaluar ka pasur raste kur prokuror kanë dalë në komision disiplinor. Për çfarë arsye? Për shkak se kanë thyrë rregullat e punës së tyre, apo për shkak se s'kanë qenë efektiv në atë çfarë duhet bënin? I kemi pas vitin e kaluar, i kemi pas 6 raste, përfshirë edhe disa raste të vitit paraprak, janë qenë gjithsejt 14 raste. Tash mund me gabun shifra, po e di që 5 prokuror, pasi kanë filluar procedurat disiplinore, ata kanë ndodhur dorëheqje, po kemi pas edhe raste kur për 2 prokuror është parashkruar, domethënë i kanë zonë parashkrimi i procedurës. Kemi prokuror që kemi shqiptuar masa të ndryshme disiplinore, përfshin uljen pagesë 20-30%, po kemi edhe të suspenduar pa pagesë. Aktualisht nuk kemi lënë pritje përveç atyre që janë në proces. Kur kom filluar si kryesuesi i Këshillit Prokuroria të Kosovës, i kom gjetë mbi 37 lëndë disiplinore të patrajtuara. Sot nuk kemi lëndë patrajtuar përveç ato që janë proces ose që duhen kohë, sepse ka procedura që kanë afat. Edhe na duhet mi respektu. Mirë, kur po flasim për prokurorët, shpesh themi se jemi si shoqëri që jo shumë lehtë bashkëpunojmë me organet e ndjekjes, por edhe me gjyqësinë. Sa është e lehtë ose sa janë bashkëpunues qytetarët në raste të caktuara kur kanë informacione, a ka hezitime zoti Sufaj për dhe informacionin e tyre për të shkuar një çështje deri në fund? Sepse për muhabet në kafe ne bëjmë lirisht, nuk e kemi problem, por kur jemi përpara gjërave që duhet të saksohen, jemi pak më ndryshe. Fatkeqësisht hezitojnë. Ose për shembull shkruajnë letra anonime. Natyrisht se ato duhet të trajtu, po nëse shkruhet një letër, le të shkruhet me emrin edhe me mbiemrin, edhe nëse ne na duhet ndonjë informacion shtesë, ta dim prej kujt mi kërku. Shpesh ndodh që fatkeqësisht nuk janë bashkëpunues. Disa, nuk them për gjitha rastet, ka që edhe janë bashkëpunues, po nuk është numri i madh i atyre që bashkëpunojnë. Dhe prokuroria, tash Këshilli Prokuroral i Kosovës, a kemi prokuror të profilizuar që do të merren përhetim të çështjeve të caktuara, apo do të hetojnë çfarë do të është e nevojshme për çfarë do lëndë që ngarkohet? Në fakt, ne të profilizuar në kuptimin e plot fjalës nuk kemi, por ne kemi të trajnuar në fusha të ndryshme. Për shembull, në bashkëpunim me Akademinë e Drejtësisë, ne prokurorët i çojmë në trajnime edhe i vlerësojmë se cilat janë trajnimet më adekuate.
vetëm prokurorin speciale kemi themeluar një departament i cili është i paraportë merret me krimet e luftës. Po edhe ai departament nuk është i plotësuar. Janë të paraportë janë 3, aktualisht janë 2 prokurorë. Po, sepse e përmendet çështjen e krimeve të luftës. Shpesh është thënë, zoti Suvaj, që Prokuroria e Kosovës nuk ka guxim dhe nuk ka kapacitet për të shkuar deri në fund pretendimeve për krime lufte në Kosovë. Është thënë shpesh. Keni dëgjuar besoj? Di që është thonë, kemi dëgjuar, po duhet ta dini si ne sparit nuk kemi pas kompetencë me trajtu këtë rast të tjerë në fund vitit 2014 dikun kur kanë filluar me udhëzu land për herë të parë nga misioni i Oleksit. Dhe ne asnjë përgjegjësinë këtë drejtim s'mundëm me pas sepse kjo ka qenë kompetencë ekskluzive e tyre. Tash i kemi marrë land, jemi ty trajtu. Po, janë 2014, jemi 4 vjet. Sa land të tilla keni trajtuar? Kemi trajtuar. Kemi edhe në hetim, edhe kemi trajtuar. Kemi edhe të akuzuar, po jemi dy trajtu. Krimet e luftës dojnë ku edhe paramendoni, nuk mundesh mi trajtu një rast krimeve të luftës që ka ndodhur 20 vite më parë dhe që tash është pranuar landa në punë. Po me statistika në këtë segment, si është puna? Nuk mund më ju thon për statistika se nuk i di qartë, po që ju kemi kushtu kujdes të madh dhe që janë prioritet, po. Po që guxim për t'i hetuar? Kem guxim, as që diskutohet kjo, ju t'jeni të sigurt se shumë herë është thonë që s'kemi guxim edhe 2014 mi luftu terrorizmin, po nuk doli ashtu. Kemi guxim me i hetu edhe do t'i hetojmë që sa ke mundësi dhe kapacitete, po guximi nuk na mungon. Dua të marr një opinion profesional nga ana juaj, zoti Yusufaj, për çështjen e krimeve të luftës. Në çfarë pozite ju ka sjellur juve gjykata speciale, po e quajmë kështu dhomat e specializuara të gjykatës, që do të merret me krime lufte? Ju ka qitur jashtë loje komplet apo si është puna? Jeni ndier për këtë sikur jo profesionale apo çfarë? Nuk du mi komentu gjykatën speciale, po jo, ne kemi land tona, ato land që kemi ne, unë nuk di çfarë land shka gjykata speciale. Edhe për ju thëmë me përgjithësi plot që se kem as të një informacion. Ne i trajtojmë land që i pranojmë nga misioni e Oleksit, po në bazë të asaj që është thonë, është publike, atje trajtoj një raport të senatorit Dik Marti. A do të mund ju t'i trajtonit këto lënd, atë raport të zotit Dik Marti, ato Prokuroria e Kosovës, Prokuroria Speciale e Kosovës, a do të mund t'i trajtonit ato? Po pse s'do të mund t'i trajtonim? Do t'i trajtonim gjitha. Ju mos harroni, këtu ka pas mision edhe më herë, pse s'u trajtuan edhe për tyre në Kosovë? Po prandaj po e pyes si Prokuroria e Shtetit. Ne jemi të gatshëm mu ballafaqu, mu sfidu edhe për neve nuk është ndaj problem se a mundem apo nuk mundem. Ju them shumë sinqerisht, nuk e them këta vetëm sa për ta thonë, po ato me përgjegjësi plot, sepse unë e di kapacitetin edhe di vullnetin e prokurorëve në Kosovë. Mirë. Do të kthehemi te çështjet e tjera. Zakonisht institucionet të ndryshme ankohen për mungesë buxheti kur nuk kanë suksese. Prokuroria si është me buxhet? A mund të ankohet në këtë drejtim? Në vitin 2017 buxheti i prokurorisë ka qenë rreth 9.480 diçka mijë euro. Për vitin 2018 buxheti i prokurorisë është rreth 11 milion euro. Domethënë, kemi rritje të buxhetit, po a është i mjaftueshëm? Konsideroj se nuk është i mjaftueshëm për me realizuar politikat që kemi paraparë ne si Këshill Prokurorial i Kosovës. Për shembull, për vitin 2018 ne na janë lejuar 148 pozita kryesisht profesionale. Po buxheti aktual nuk na mundson që ne gjitha pozitat t'i plotësojmë tani. Prandaj duhet në periudha të caktuar kohore ta bëjmë realizimin e këtyre dhe po shpresojmë se me rishikim qeveria do të alokojë mjete shtesë për sistemin prokurorial. Ju thoni që rritja e numrit të prokurorëve dhe stafit administrativ nuk do të mbulonte buxheti këtë? Ne numrin e prokurorëve ne nuk kemi tashti proces të regrutimit prokurorëve. Ne kemi proces të regrutimit zyrtarëve ligjor, përkthyesve, tajtive, do të kemi më vonë edhe të bashkëpunëtorëve profesional. Pra ne jemi të punën në drejtim që prokurori mi pas kushtet për punë. Duhet mi pas secili prokuror të paktën i zyrtar ligjor dhe kjo është politika që jemi të ndjek dhe jemi të zbatu. Po nëse ne arrim që në këtij viti me shtin sistema dhe 90 prokuror që na janë aprovuar nga qeveria, atëherë ne prokurorët do ta kenë një lehtësim të madh, do ta kenë një komoditet shumë më të madh në punën e tyre. Jemi rreth fundit të emisionit, zoti Sufaj.
Ju jeni duke udhëhequr një institucion shumë të rëndësishëm, por është fakt që Këshilli Prokurorial i Kosovës ende nuk është i kompletuar. A ka shpjegim kjo për ju? Po, Këshilli Prokurorial i Kosovës është e vërtet që nuk është kompletu. Përbëhet prej 13 anëtarëve, 10 vijnë nga radhët e sistemit prokurorial, 3 janë jashtë sistemit. Këta 3 nuk janë plotësu akoma me këta 3 këshilli, edhe përkundër përpjekje të vazhdueshme që kemi bërë ne si Këshill Prokurorial i Kosovës. Ju duhet të dini se këta 3 anëtarë që duhet vinë, njëri nga shoqëria civile, tjetri nga avokatët dhe një nga fakultetet juridike, i përgjigjet Kuvendi i Kosovës. Ne kemi përsërit konkursin për anëtarin që vjen nga shoqëria civile, sepse ne kemi obligim me bë konkursin për këtë person. I kemi përsërit disa herë, i kemi qenë 2 herë emrat në kuvend, kanë dështuar me bë përzgjedhjen e tyre. Nuk është jashtë mundësive tona me bënë më tepër. Po, dhe flasim për prioritetet e kemi pyetjen e fundit. Cilat janë prioritetet e KPK-s, Këshillit Prokurorial të Kosovës, për vitin që jemi, zoti Sufaj? Unë për vitin që jemi, prioritet është fuqizimi i administrimit, i menaxhimit dhe i llogaridhënies. Në radhë parë kjo. Pastaj edhe mbikëqyrja sistematike e punës së prokurorëve. Do të insistojmë në rrit numrin e prokurorëve. Pastaj zhvillimi i tyre në karrierë, forcimi i sistemit të vlerësimit performancës prokurorëve, do të jetë prioritet. Forcimi i sistemit të disiplinimit prokurorëve, do të jetë prioritet. Implementimi i sistemit elektronik të regjistrimit landë, sistemi TIX-1000, është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për neve. Do të jetë prioritet edhe mënyra e bashkëpunimit me mediat, me qytetarët, do të jetë prioritet edhe bashkëpunimi me gjithë partnerët tonë vendorë, ndërkombëtarë, kështu me radhë. Këto janë disa prioritete që kemi ne si Këshill për vitin 2018. Zoti Sufaj, unë falenderoj shumë që ishe sot në Imazh. Ishte kënaqësi për mua, faleminderit të diellës. Suksese në punën tuaj. Shikues nderuar, ky ishte Imazhi për sot. Ju faleminderit për vëmendjen. Takohemi nesër. Mirupafshim.